Në cilësinë e aksionerit të klubit Tirana, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj pa diti në prokurori sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Futbollit Ilir Shulku dhe sekretarin e përgjithshëm të Shoqatës Rajonale të Futbollit Tiranë me akuzën e falsifikimit të dokumentave dhe shpërdorim detyre. Akuzat vijnë pas zgjedhjeve për kryetarin e ri të Shoqatës së Futbollit Tirana, të cilat u mbajtën një ditë më parë në ambientet e Federatës së Futbollit. Kryetari i Bashkisë ritheksoi qëndrimin e tij duke u shprehur ashpër në atë që duket si një mesazh ndaj Federatës së Futbollit. Pavarësia dhe paprekshmëria janë dy gjëra të ndryshme. Mund të jesh i pavarur, por nuk je i paprekshëm. Edhe meqë FIFA dhe UEFA janë Zvicër, leksioni më i madh në fakt na vjen nga Zvicra, ku fakti që ruhet sekreti bankar, ku fakti që ruhen të dhënat personale, ku fakti që respektohen të drejtat e njerëzit, nuk nënkupton që njerëzit janë të paprekshëm. Qofshin ta dhe VIP-at e futbollit. Në asamblen për kryetarin e Shoqatës së Futbollit Tirana, kandidati Eduard Prodani u largua nga salla duke akuzuar për shtim të numrit delegatëve në mënyrë fiktive nga ana e federatës. Kjo është qartësi një asamble e manipuluar. Neve nuk mund të qëndronim në të. Ndërsa i zgjedhur i Krenar Ali Mehmeti premtoi se do të bëjë më të mirën e tij në detyrën e re. Do të jap maksimumin e mundshëm, jo vetëm për personat të cilët më votuan sot, por për gjithë komunitetin e futbollit në Tiranë. Në mesin e përplasjeve me bashkinë, Federata e Futbollit publikoi një regjistrim audio të një mbledhjeje të kryetarit Erion Veliaj me shoqatat e futbollit në kryeqytet. Sipas FSHF, kjo ishte ndërhyrje drejtpërdrejtë e politikës në çështjet e futbollit, ndërsa sipas bashkisë, gjithçka bëi për t'i dhënë zë shoqatave të papërfaqësuara sportive në kryeqytet. Shoqata e Tiranës ka 41 anëtar. Këto 41 anëtar vendosë statutin që kanë peshë të ndryshme, pra 41 anëtarët nuk janë të gjithë njësoj. Po, ca nga anëtarët kanë 3 vota, ca nga anëtarët kanë 2 vota, ca nga kanë 1 vot. Po, tani çështja është që nuk e di asnjëri, po, kush anëtar ka sa vota. Ndalohet shprehimisht çdo lloj ndikimi politik, jo vetëm tek federata, por edhe tek anëtarët e saj. Mund të skem në votimit, po. Çka do të thotë? Që çdo antar i Federatës Shqiptare të Futbollit duhet marrë vendimin në mënyrë të pavarur nga palë të treta dhe sidomos nga ndërhyrje politike. Zgjedhjet për presidentin e federatës zhvillohen më 2 mars. Deri tani nuk është zyrtarizuar asnjë kandidaturë, ndërsa presidenti Armand Duka latë kuptohet një natë më parë në emisionin Opinion se ai do të kërkojë të konfirmohet sërish në këtë detyrë. Duka, do kandidoni për një mandat 6 në kryet Federatës Shqiptare të Futbollit në 2 mars? Në fakt kjo, në që se kjo është para lajmëruse për të mos rikandiduar, nuk do rikandidoj. Do rikandidoj? Në që se nuk është para lajmëruse, do të amendoj. Ndërkohë, zonja...